njëherë përgatuanin një kafshë për sultanin, i cili shuaj për drejtësin e ti, por nuk ishin krip me vete, kështu që dërguan një person për të marrë krip në fshat. Për pare se të nisej, sultani i tha, kripën paguaje me lek, që të mos bëhet zakon të mete diçka pa lek, e kështu shkatrojt fshati. Njerëzi që ndodheshin aty pran e pyetën, e çfarë keqe mund të vijë nga diçka kaq e vogël? Sultani u përgjigj, në botë themeli i të keqes në fillim nisë nga diçka e vogël. Të gjitha ta që erdhën pas, i shtuan pak nga pak asaj, deri sa arritin e gjengjen që jemi sot. Në qoftë se sultani ha një kokër mollë nga kopshti i popullit, ushtarët e tij shkulin pemët bashkë me rënjët. Nëse sultani e quante drejt Tiranin për 5 kokra vezë, ushtarët e tij shkojnë në hell 1000 pula.